si është ndjenja ta fitosh titullin si Miss? Ndjen shumë e bukur, për ndryshe edhe shumë e përgjegjësitë madhe me përfaqësu Kosovën. A mendon se e ke përfaqësu Kosovën dënjësisht për këtë titull? Po besoj që po. Ta shohim nëntor. Cilat i pote si sfida kryesore për gjatë këtij rrugëtimi? Qëndrimin të aka kisha me thonë. Ka qenë shumë e lodhshme. A mendon se dhe pas kësaj sfide që e ke kalu prapje vajza më bukurë e Kosovës? Kosova ka shumë vajzat bukura. Bukuria s'ka fund. A ke botox dhe a mendon se nëse ke botox e filera prap mundesh me u zgjedh Miss? Misat s'kan botoxa as filera. Për ndryshe, diskualifikohesh në që fëse keni gjatë tjilë. Në këtë rast tje ke kalu testin? Besoj që e kom kalu. Sa ke pasur përkrojnë e familjes drejt këti rrugëtimi? Përkrojnë e familjes e kom gjithmonë, si para kësaj sfide, si tash, gjithmonë që ndrojmë prapa meja. Qëfar punë tjetër bën Edona? Edona është kontabiliste në një firmë amerikane në New York, e cila mirëmban në qytetin e New Yorkut. Që ka të veçon ty prej vajzave tjera kosovare? Besoj që se cila vajz i ka tiparet e saj të veçanta. Në këtë rrugëtimin e Misit, që kam ka vequ ma shumë është ndoshta mosha edhe fakti që flasë gjashtë gjuhë. Cilat janë ato? Është gjua frenge, flamane, italiane, spanjole, angleze edhe gjua kroate, sërbe kroate. Kusht ka parajgjuar më shumëti dhe cilat janë disa prej komenteve që i ka marrë? Jam për momentin shumë në zonë, kisha me thonë, tu përgadit për Miss Universe, i cila do mbahet në nëntor në Meksik, s'kam komin dhe gjvu komentet. A të shkruajnë shpesh meshkujt ose qëfar mesajë merë zakonisht nga anë atyre? Ko marë shumë mesajë dhe i falenderoj gjithë. Mesajët kanë qenë shumë të mira, shumica kanë qenë mesajë urimi për kurorën. Sa shpenzon Edona mes shumë ti në një ditë? Dallon dita prej ditës, në njerë mund të shpenzoj shumë pak, ndë njerë pak ma shumë, po në përgjithsi nuk shpenzoj shumë. Cilat janë tri gjërat që do dojë të ndryshojt e meshkujt kosovarë? Meshkujt kosovarë janë shumë të mirë. Ja u kisha ndryshu ndështa vetëm pak mentalitetin. Paro me djerës apo qëllë? Letë ketë pare, që shdo qoftë. Paro me djerës, që të sëse. Të flash në dritën e hyjeve apo në hotel? Në dritën e hyjeve. A vesh është firmato dhe so shpenzon në veshje? Jo, nuk isha me thonë që vishën firmato. Qka do që më bënë mund një mirë, nuk ka rëndësi qmime. A është Edona në një lidhje? Për momentin lidhje me kurorën. Cili është partneri ideal për ty, disa prej karakteristikave? Një mashkull i disciplinum, një mashkull që din qka do nga jeta, edhe një mashkull punëtor. Me mirë me ta e fukara, apo pa ta e pasër? Me ta e fukara. Qka me ndonë kërje në dush? Qysh me dalë, zoma shpejt. Qka i thovë vetës kërje para pasqyrës? Shumë pak rri para pasqyrës. Në shtëpi preferon më shumë e veshur apo e zhveshur? Në pijama. E qmendur pas seksit apo pas likut? E qmendur pas gjitha të mirat që i ofron jeta çdo ditë. Kur ke puthur për herë të fundit? E denaj. Sa je romantike në dashuri? Jam romantike. Cilën pozitë e preferon në seks? Erdha. Po, më falni, sovënova, e kam një intervjistë tjetër.